Cilësia e ujit në ujësjellësin e Gostivarit është afër mundësisë së përdorimit dhe pirjes së sigurt, informon Shtabi Lokal I Krizave, duke treguar se rezultatet e analizave mikrobiologjike janë të favorshme dhe matjet e fundit kanë konfirmuar se niveli I klorit po kthehet gjithashtu në kufijtë e lejuar. Koordinatori I Shtabit Lokal të Krizave dhe antari I Shtabit Qendror, Zudi Xhelili, tregoi se vendimi për heqjen e ndalimit të përdorimit të ujit të pijshëm duhet të vijë pas një takimi të antarëve të Shtabit Qendror të Krizave. Rezultatet analizave mikrobiologjike kanë qenë të mira për një kohë të gjatë, por problemi ishte sasia e shtuar e klorit në ujë, I cili është përdorur për dezinfektim. Testet e fundit po kryen pikërisht për të përcaktuar sasinë e klorit. Shpresojmë që në ditët në vijim, ndoshta nesër ose pasnesër, Shtabi Qendror I Krizave do të takohet dhe do të informojë publikun se uji në Gostivar është padyshim I sigurt për të pirë. Ai konfirmoi se ndërkohë, paralelisht me kontrollin e cilësisë së ujit, autoritetet po punojnë edhe për të stabilizuar furnizimin me ujë në zonat ku ende ka presion të ulët ose mungesë uji. Po punohet intensivisht për përfundimin e rezervuarit në fshatin në Banjisë e Epërme, I cili do të përmirësojë ndjeshëm furnizimin me ujë në pjesën jugore të komunës, që përfshin vembanimet, Banjisë e Epërme dhe poshtme, Cigllana, Fazaneria, ku furnizimi është I kufizuar gjatë ditës. Ndërkaq, probleme ka edhe me furnizimin me ujë në fshatin Debreshe, ku një pjesë e fshatit ka furnizim të kufizuar, ndërsa njëra po përballet me mungesë uji. Situata në komunën e Gostivarit po ka përcehet duke furnizuar me ujë nga autobotet dhe uji I paketuar po shpërndahet qytetarëve. Sot ekipet e ekspertëve morën mostra uji në 7 pika në të gjithë qytetin në mëngjes dhe I dërguan për testim.